Jo pak herë, Bora Zemani e ka treguar publikisht lidhjen speciale që ka me tëmën e saj Elmira Zemani, moderatorja shpesh i dedikon asaj fjalë të bukura me anë të postimeve në rrjetet sociale. Ditën e sotme ëma feston ditëlindjen, ndaj dhe Bora nuk e kurseu një dedikim të ndjerë. E bukura ime dhe 100 vite të tjera të lumtura për ty ashtu siç e meriton. Je frymëzimi im dhe shëmbullimi i mirë. Të duaj shumë sa nuk e them dot me fjalë, ka shkruar Bora krahas një fotoje të vjetër nga familja e saj.